Admir Tafili vendos të thyej heshtjen në seancën e 19 gjyqësore e shumica e të cilave të shtyra për shkak të avokatëve. I dënuari përjetshëm, por dhe i akuzuari kryesor si drejtuesi një bande prej 13 personash që kryente vrasje me pagesë, Admir Tafila e konsideroi gënjeshtër dëshminë të penduarit Kristi Pine, pasi sipas tij nuk e kishte porositur ai vrasjen e Ibrahim Manit. Përgjatë 10 minutave Tafili i tregoi gjykatës se e kishte njohur Pine në burg dhe gjatë bisedës së parë kishte vënë një tatuazh, të cilin Pine e kishte bërë në kujtim të dajes së vrarë. Me njëherë pyeta kush janë hasmit e tu dhe Pine më tha për një familje në Elbasan dhe për Ibrahim Manin. Kur doli nga burgu më kërkoj punë si kamarier, për unë i thash që nuk fiton të gjë, pasi më shumë do fiton të pot mësil të telefona në burg, për të cilët e paguaja 100 ose 200 euro. I kam kërkuar edhe kokain, por nuk më ka sjell. Duke kujtuar kthimin e familjes së tij në Shkodër, pasi nuk ishte fituar azil, i pandehuri shtoi se i kishte kërkuar Kristi Pines, ta ruante nga gjakmarrja e dy fiseve kundërshtare të familjes Tafili. Më tha do t'i ruaj me kokën time dhe më kërkoi 3000 euro. Ja dërgova dhe më vonë mora vesh që me to kishte bler një skorpions dhe një armë tjetër. Admir Tafili shfaqsoi veten për vrasjen e Manit. Kristi Pine e ka vrarë për të marrë hakën e vrasjes së dajës së tij. Por edhe i penduari Pine i konsideroi gënjeshtra deklaratat e Tafilit. Ai tha vetëm një të vërtetë, betimin tim për t'i ruajtur familjen. Në këtë proces akuzohen 13 persona për vrasjen e ngelur në tentativë të Edmond Çakmashit, sigurimin e kushteve për të vrarë dy persona të tjerë, si dhe vrasjen e Ibrahim Manit, ngjarje këto të ndodhura në harkun e dy viteve.